Mirëmbrëma për gjithë të nderuar shikues, mirë se erdhët në edicionin qendror informativ. Përshëndetje të gjithë. Nuk rreshtin abuzimet nga koncesionari i landfillit Sharrës. Dherat e pakontaminuara që shkarkohen në Sharr trajtohen si inerte edhe që biznesmenët i përdorin për veprimtari të tjera, duhet i blejnë pasi shkarkojnë vetë. Sipas ndërtuesve, dherat janë mall dhe nuk duhet të abuzohet me termat e përdorur në emër të fitimit. Në samitin e diasporës, kryeministri Rama ftoi në bisedime kundërshtarin politik Lulzim Basha, i cili edhe pse i ftuar nuk mori pjesë në këtë samit. Sipas Ramës, shqiptarët janë armiq të vetvetes, por kur bashkohen nuk i mund askush. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi deklaroi në samitin e diasporës se shkëmbimi i territoreve është një pazar që nuk do të ndodhë kurrë. Sipas tij bëhet fjalë për korrigjime pa cënim të tokave të Kosovës. 4 kandidatë të listës së LSI-s janë paraqitur në KQZ, ku kanë dorëzuar formularin e vetdeklarimit për të marrë mandatin e lënë nga deputetët e kësaj force politike. Shpallet në kërkim autori dyshuar për vënien e eksplozivit në një apartament në Tiranë, pasi nuk kishte shlyer kredi në bank, Arben Bardhi e kishte humbur apartamentin të cilin e kishte bler biznesmeni që u bë objekt i shpërthimit. Shtetet e Bashkuara kanë ofruar $1 milion për çdo që ofron informacione mbi njërin nga djemtë e ish liderit të Al-Qaidas, Osama bin Laden. Sipas autoriteteve, Hamza bin Laden ka bërë thirrje për sulme në SBA. Të ishin disa për zhvillimeve kryesore, ndalemi tani gjërësisht. Nuk rreshtin abuzimet nga koncesionari i landfillit Sharrës. Duke përfituar nga një vendim qeverie, dherat e pakontaminuara që shkarkohen në Sharr trajtohen si inerte edhe që biznesmenët i përdorin për veprimtari të tjera, duhet t'i blejnë pasi i shkarkojnë vetë. Sipas ndërtuesve, dherat janë mall dhe nuk duhet të abuzohet me termat e përdorur në emër të fitimit. Seri abuzimesh nga koncesionari në landfillin e Sharrës. Shkelja e radhës ka të bëjë me termat e përcaktuar në vendimin e Këshillit të Ministrave të vitit 2015 që i referohet menaxhimit të mbetjeve inerte. Ky vendim nuk bazohet në direktivën e Bashkimit Evropian që lidhet me përcaktimin e termave në kategorinë e mbetjeve inerte. Sipas direktivës së Bashkimit Evropian, dherat e gërmuara gjatë aktiviteteve ndërtimore janë të pakontaminuara dhe si të tilla nuk duhet të kategorizohen si inerte, por një mall që mund të përdoret edhe për veprimtari të tjera. Përjashtohen nga fush veprimi i kësaj direktive, toka e pakontaminuar dhe materiale të tjera natyrore të gërmuara gjatë aktiviteteve ndërtimore, kur është e sigurt se materiali do të përdoret me qëllime të ndërtimit në gjendje natyrore në vendin nga i cili është gërmuar. Ndërkohë që në pikën 15 të vendimit të qeverisë së vitit 2015 për menaxhimin e mbetjeve, termi dhera nuk ekziston. Aty flitet vetëm për mbetje inerte. Zotruesit e mbetjeve inerte janë të detyruar të depozitojnë mbetjet inerte në vend depozitimin e përkohshëm ose landfillet e trajtimit të mbetjeve inerte, kundrejt tarifës për ton për mbetje, të propozuar nga operatori dhe të miratuar nga njësitë e qeverisës vendore. Për ndërtuesit, ky përcaktim që bie ndesh me direktivat e BE-s përbën shkelje flagrante. Sipas ndërtuesit Luigi Aleksi, dherat janë mall dhe nuk duhet të abuzohet me termat e përdorur në emër të fitimit. Dheu nuk është mbetje, po është mall. Dhe po të shkosh ke direktiva evropiane e shkruan të zezmi të bardhë që nuk konsiderohet mbetje dheu i pa kontaminuar. Këtu kene me këtë term abuzohet, ky operatori i famshëm i landfillit merr para nga të gjithë ndërtuesit që të çojnë dheun atje. Dheu është mall që shitet dhe blihet kudo. Edhe sipas presidentit të Business Albania Luan Bregasi, dherat nga gropat e ndërtimeve konsiderohen dhera jo të helmuara dhe si të tilla mund të përdoren në buqësi dhe pemtari. Bregasi thotë se ndërtuesit nuk kanë pse të paguajnë një tarif për një mall që nuk është mbetje inerte. Trajtohen dherat normale, natyrale, siç janë dherat e gërmimeve nga kompanitë e ndërtimit, si dherat kontaminuara, dhe kjo bie në kundërshtim me direktivën e Bashkimit Evropian që tokat e pakontaminuara nuk do të trajtohen si dhera me mbeturina dhe të trajtohen në landfill.
Përveç kësaj, ndërtuesi Arjan Leskaj thotë se jo vetëm që nuk duhet të paguajnë për të marrë dheun nga landfilli, por përkundrazi duhet ta shesin atë. Flasim për dhera dhe zavorishte të pakontaminuara, që do të thotë që nuk kanë asnjë rrezik, nuk kanë asnjë dëm, janë pjesë biles që në vende të caktuara paguhet që ti ta marrësh dheun apo të paguajnë ata që e marrin. Biznesmenët e cilësojnë skandalos faktin që nëse kanë plan ta përdorin dheun e nxjerr nga gërmimet e ndërtimeve të tyre, janë të detyruar ta çojnë në koncesionarin e landfillit të Sharrës, në kompaninë Integrated Energy BV, duke paguar një tarif shtesë dhe më pas ta blenë për ta patur sërish. Në samitin e diasporës që po zhvillohet në Tiranë, kryeministri Rama duke folur në emër të gjithë shqiptarëve, tha se rreziku më i madh janë vetë shqiptarët, ndaj pati si kryefjalë bashkimin, pasi vetëm kështu tha ai askush nuk na mund dot. Nga samiti Rama i bëri një ftesë publike liderit opozitës Lulzim Basha për të ulur në bisedime për zgjidhjen e krizës politike, duke u drejtuar me pyetjen epike kur do flasim. Për herë të parë pas krizës së mandateve të djegura të opozitës, kryeministri Edi Rama i shtriu dorën për negociata kundërshtarit politik, kreu të opozitës Lulzim Basha. Nga samiti i diasporës, ku edhe Basha ishte i ftuar, por nuk mori pjesë, kreu i qeverisë duke përdorur të njëjtën batutë që thoshte studentëve gjatë protestave, kur do flasim, ja drejtoi atij, me qëllim gjetjen e rrugdaljes nga kjo situatë. Atyre shqiptarëve që sot ishin të ftuar, nuk janë këtu, unë them vetëm një gjë, kur do flasim. Nuk shqetëson fare se ç'do ndodhi me shumicën qeverisëse, po më shqetëson se çfarë ndodh në mendjen e gjithë atyre që ato imazhe i shikojnë në televizor, në Itali, në Greqi, në Amerikë dhe në gjithë globin. Megjithatë Rama u tregua i ashpër me opozitën, kur tha se sot në Shqipëri njerëzit janë vënë kundër njëri tjetrit. Sa herë shqiptarët kanë bërë këtë, ka humbur Shqipëria dhe s'ka fituar askush. Dhe ata që e kanë bërë këtë, i kanë mbuluar me turp historia, po kur mbulon me turp historia, është shumë vonë. Ndërkohë që sot, ne nuk na duhet se ç'do bëj historia. Sot ne na duhet që të vazhdojmë të ecim në rrugën që kemi nisur, jemi në akuzë, jo sepse kjo është e vërteta, por sepse shqiptarët janë vënë kundër shqiptarëve. Kryeministri tha se vendi gjithnjë është gjendur në rrezik kur shqiptarët kanë dalë kundër shqiptarëve, të cilët nuk i mund dot askush kur bashkohen. Shqiptarët kundër shqiptarëve këtu në Shqipëri kanë krijuar një ide, e kanë ushqyer me të gjitha mënyrat dhe e kanë shpërndar dhe përtej kufive se kjo kohë e re e Shqipërisë është koha kur në Shqipëri pas kanë lindur kriminalët, që nga rritur kriminalët, e na pas kanë ardhur, e na pas kanë pushtuar parlamentin kriminalët. Kjo është koha kur më varet se nga cili kënd vendos të shohësh vendin tënd dhe më varet se sa e vret mendjen për vendin tënd kur në gjuhë huaj e kthen vendin tënd në mish për top për hesabet e tua. Gjatë samitit të dytë të diasporës, kryeministri Rama tha se vendi kohët e fundit po përballet me sfida të shumta, por rezultatet e arritura nuk kanë të krahasuara me ato që ishin më parë, dhe se Shqipëria është më e mirë se sa ajo e samitit të kaluar. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi siguroi se kurrë nuk do të ketë shkëmbim territoresh mes Kosovës dhe Serbisë. Gjatë fjalës së tij në samitin e diasporës, Hashim Thaçi tha se shkëmbimi territoreve është pazar dhe do të bëhet vetëm po të kalojnë mbi trupin e tij. Thaçi u shpreh se është për korrigjim kufinsh, por pa cënuar tokat e Kosovës. Presidenti i Republikës së Kosovës Hashim Thaçi në mënyrë të drejtë për drejtë ka deklaruar se me Serbinë nuk do të ketë kurrë shkëmbime territoresh. Për të forcuar më shumë qendrimin, ai tha se më parë duhet të shkelet mbi trupin e tij. Kurrë nuk do të ndodhë, se shkëmbimi territoreve është pazar dhe askush nuk do të lejojmë që të bëj pazar me kauzën kombëtare. Ndarja e Kosovës pa shkelur mbi trupin tim nuk do të mund ta cenon kush 1 milimetër të territorit të Republikës së Kosovës. Askush nuk do të mund ta cenoj as Trepçen, as Mitrovicën, as Ujmondin dhe as një pjesë të territorit të Republikës së Kosovës. Por nga ana tjetër Thaçi pranoi mundësinë e korrigjimit të kufive. Korrigjimi kufive. Po,
sepse nuk ka njeri në botë që ma mohon angazhimin tim për realizimin e aspiratës së të drejtave legjitime të Presheves, Medvedjes dhe Bujanovcit për bashkangjitje me territorin e Republikës e Kosovës, pa të cenuar territori e Republikës e Kosovës. Në samitin e diasporës ku ishte i ftuar nga kryeministri Edi Rama, tha që ju përgjigje dhe sulmeve e akuzave të artikuluara ndeti nga ish kryeministri Sali Berisha. Dhe ata që flasin sot janë ata që kanë ndihmuar Slobodan Miloševićin, janë miqt e Radončićit, të cilët i kam dërguar nga Kosova. Ndërsa në një prononcim për mediat, presidenti Hashim Thaçi, i pyetur mbi presionin e Washingtonit zyrtar për heqjen e takses për produktet serbe, hodhi poshtë çdo mundësi e largimit të bazës amerikane Bond Steel nga Kosova. Kosova në asnjë rrethon nuk do ta cenon partneritetin strategjik dhe raportin special me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë hisidar për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Ato na kuptuan dhe na mbështeten fuqishëm e ndalën egzodin e shqiptarëve të imponuar nga Miloševići, por edhe tragjedin dhe gjenocidin e ushtruar nga Serbia. Kreu i Shtetit të Kosovës deklaroi se nuk do të pranohet në asnjë mënyrë organizimi i një konference pjesës të cilës do të ishte edhe Rusia. Gjithashtu refuzoi idenë e krijimit të një unioni ballkanik, që sipas tij është hap mbrapa për kombin shqiptar. Për kreun e Partisë Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti është ende herët që Maqedonia të ketë një president shqiptar. Megjithatë ai nuk përjashton mundësinë që në një të ardhme jo të largët kjo gjë të ndodhë. Kreu i BDI-s Ali Ahmeti mendon se është ende herët që Maqedonia e Veriut të ketë një president me origjinë shqiptare. Ai deklaroi se me 21 prill, rëndësi ka që të zgjidhet një president i gjithëpranuar nga dy komunitetet më të rëndësishme të vendit qinj, së pari nga shqiptarët. Nuk dua që të hyj në garë i humbur, sepse akoma nuk janë rrethonat në Republikën e Maqedonisë që të bëhet një garë e mirëfillt për një shqiptar, për kryetar të shtetit. Megjithatë, Ahmeti nuk e fshiu mundësinë që në një të ardhme të afërt, Maqedonia e Veriut të ketë një president shqiptar. Ai ka kujtuar se jo shumë vite më parë ka qenë e paimagjinueshme që Parlamenti Maqedon apo dhe ministri të rëndësishme të qeverisë së Shkupit të drejtoheshin nga shqiptar. Siç ishte dikur e papranueshme apo një diçka e pa arritur, siç mendoheshte, se s'mund të jetë ministër shqiptar i mbrojtjes, se s'mund të jetë ministër shqiptar i punëve të brendshme. Shqiptaru bë ministri i punëve të brendshme, shqiptaru bë edhe udhëhoqi i digasterin e mbrojtjes, po nuk është ndruar që të jetë kryetari i parlamentit shqiptar, po sot kryetar i parlamentit dhe parlamenti i Maqedonisë drejtohet nga një shqiptar. Teksa kanë mbetur më pak se 2 muaj nga zgjedhjet për kreun e shtetit të vendit qinj, pritet bashkëpunimi mes LSDM-së kryeministrit Zoran Zaev dhe BDI-së Ali Ahmetit. Shqiptarët që jetojnë jashtë kufive kanë cilësuar si një urë lidhse me vendin e tyre samitin e 2 të diasporës që organizuan në Tiranë. Ata shprehen të emocionuar që ndodhen në Shqipëri, ndërsa e vendosin theksin tek rëndësia e ruajtjes së gjuhës shqipe. Një urë lidhse me vendin e tyre, kështu e kanë cilësuar shqiptarët që jetojnë jashtë kufive samitin e 2 të diasporës që u organizua në Tiranë. Arbreshët përfaqësojnë një nga grupet etnike më të mëdha në numër përtej Adriatikut. Prej sheku i shky komunitet ka ditur të ruaj një specifik të veçantë, nga gjuha të rritet fetare deri te arti dhe gastronomia. Giovanni dhe Damiano shprehen të emocionuar që ndodhen në Shqipëri, ndërsa e vendosin theksin tek rëndësia e ruajtjes së gjuhës shqipe. Është un emocione kur vemi këtu. Tani u jam të fjas, però më baterin zemra fort. E kjo diaspora është një moment që ka të ruajnë gjithë bilte Shqipërisë që janë djetë, ata të vjetrit e ata të trit. Origjina jone është shqiptaro puro. E ne kemi të kënaqur se jemi këtu sot pse jam me flas me gjuhën tonë e vjetër shekullore. E shpresojmë se akoma do të flasme për shekull gjuhën e lashtë arbreshe, gjuhën e vjetër shqiptare. Një apel për ruajtjen e gjuhës shqipe e kishte edhe Ardian Daullja.
Ai jeton prej 23 vitesh në Greqi dhe rrëfen se si shqiptarët atje bëjnë përpjekje për të mësuar fëmijëve shqip. Vlera dhe ndihma e shtetit duhet se s'bën, që të arrijmë atë që duhet. Pra, kemi klasa në shkollat greke ku jetojmë, qoftë të shtunë të djelë, sepse mësueset dhe bazë materiale dhe mund ta krijojnë dhe vetë, po dhe shteti duhet vetë dorën e vet. Rigel Salili është profesor në Universitetin e Varshavës. Ai ka një arsye përse ndodhet në këtë samit të dytë të diasporës në Tiranë. Ata që jetojnë në diasporë të kenë një lloj vetëdije për çfarë po ndodh në Shqipëri, cilat janë ndryshimet që po ndodhin në këtë vend. A ka ecur, a nuk ka ecur, cilat janë problemet kryesore. Diaspora në Kroaci është e organizuar ndryshe në krahasim me vendet e rajonit të botës. Esat Çollaku është larguar në vitin 87, bashkë me 6 fëmijët dhe të shoqen kroate, e cila flet më së miri gjuhën shqipe, janë shumë të lidhur shpirtërisht me Shqipërinë. Kemi drejt të zgjedhemi edhe deputet brenda parlamentit, jemi me një grup që cilët po fitojmë bosnjakët, malazezët, slovenet, e kemi tani edhe deputete zonjën Ermina Lekë në Parlamentin e Republikës së Kroacisë, që është vetmja deputete në një parlament në Bashkimin Evropian. Pavarësisht se vëmendja ndaj faktorit pozitiv të diasporës është monopolizuar shpeshherë nga remitancat financiare, roli i saj shkon përtej parave që ata u dërgojnë familjeve në atë dhe emigrantët me njohje dhe profesionalizmin e tyre krijojnë rrjete që favorizojnë investimet dhe zhvillimin në përgjithësi. Tani do shkëputemi nga lajmet për të shkuar drejt për së drejti, zhvillohet mbrëmja gala e samitit të diasporës. Të cilin nga ndonjëherë zyrtarët apo politika ka pasur të vështirë ta krijojë përballë të huajve. Shpesh kur dikujt i thua jashtë vendit se jam shqiptar, ai gjë e parë që mendon është Gjergj Kastriot Skënderbeu. Mendon Nën Terezën, mendon emrat e artistëve, emrin e të madhit Kadare, apo emra tjerë të cilët reflektojnë shumë më tepër se sa postet e zyrtarëve. Jam sot këtu përveç të tjera. Pas një takimi jashtëzakonisht veçantë sot në samitin e dytë të diasporës, për të dhënë emër të qeverisë dhe të kryeministrit në mënyrë simbolike. 3 titujt e parë, 3 çmimet e para ambasadori i kombit, por nuk do të jenë vetëm këta, thuajse nga çdo shtet ka dhe do të ketë në të ardhmen emra si këta, sepse janë shumë, një pjesë e tyre për hir të vërtetës janë ende të panjohur, por janë të panjohur për anën formale, sepse siç e thash, suksesi juaj kalon nga rruga e faktit, jo nga rruga e letrave. Megjithatë, më lejoni që titullin ambasador i kombit të kem nderin t'ja adhuroj Brikena Muharremit. Nga shoqata e avokatëve shqiptaro-britanik në Londër. Me avash Brikena. Falenderoj shtetin shqiptar për këtë nderim që më bëhet, për këtë mirënjohje dhe më vjen mirë që ky nderim bëhet për një person të ligjit, i cili jam unë, dhe shpresoj që kjo do të jetë një pasqyrë e shtetit, e qëllimeve që shteti shqiptar ka dhe planit që ka në fushën e drejtësisë, me që vetëm përmes një shteti i cili ka një ligj të fortë dhe ku respektohet sundimi i ligjit, mund të përparojë dhe të zhvillohet. Kështu që uroj që kjo punë të vazhdojë. Faleminderit. Faleminderit. Të dytin është Luni Dervishi.
Avni. O Avni, ta kam bërë, ti ke shkruajtur emrin më mirë. Kjo është dallimi midis formalitetit edhe, po si I themi ne, duhet ndodhi diçka që të dali, sepse është tepër bukur që të mos bëhet një gabim. Faleminderit shumë, Skandit. Faleminderit. Vëllezër dhe motra, zonja dhe zotërinj nga diaspora, të nderuar politikan shqiptar, pa dallim nga vim, unë besoj se çdo njeri nga ne mund të bëjmë ndryshime pozitive, por nëse ato dëshira për ndryshime pozitive I bashkojmë kokat tona, jam më së sigurt se ne diaspora mund të bëhemi jo vetëm të bashkuar, por mund të bëhemi të pathyeshëm. Na rroj diaspora, na rroj shqiptaria. Faleminderit. Të tretin, unë jo rastisht e lash të fundit, ai është një miku im, antari I Këshillit Bashkiak të New Yorkut, por jo vetëm, një nga drejtuesit më me emër të komunitetit shqiptar-amerikan, zotit Mark Gjonaj. Mjemëra ma vllazën e motra, komuniteti shqiptar, ky është një nërim I madh për mua. Faleminderit për këtë mirënjohje, ministër, se janë shumë që meritojnë këtë paramet. Për vlera e pasënia e Shqipënisë janë shqiptarët, e se cili prej nesh është ambasadori I komit tonë. E komi jonë e dëshira për atë vendet që kem arë, tokat troja tona, vendinjet e tona, vetëm një flamur ka, Shqiponia jonë, ta gëzojmë gjithë. Emrat e tjerë ju I shikoni, sipas një nditje, dua ta përsëris, nuk janë të fundit, sepse ka edhe shumë të tjera. Edhe në këtë sallë, edhe jashtë kësaj salle. Edhe njerë më lejoni t'ju falenderoj për ardhjen tuaj, për aktivitetin e jashtëzakonshëm që kryem sot dhe do të vazhdojmë ta kryejmë edhe nesër. Nesër kemi përvjetorin e Kuvendit të Lezhës. Një nga shembujt më të mirë se çfarë ndodh kur shqiptarët bëhen bashkë. Ju falenderit. Komunikimi parë mes kulturave është arti. Juftoj të bashkëshijojmë një komunikim artistik me ngjyra shqiptare, nga ansambli popullor I Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit. Kemi ndjekur një pjesë nga mbrëmja gala me rastin e samitit të diasporës. Vazhdojmë edicionin e lajmeve. Pas dorëzimit të dorëheqjeve të deputetëve të dy partive më të mëdha opozitare, PD dhe LSI, në listat pasuese kanë dalë emrat e parë që do të marrin mandatin e deputetit. Emrat më të shumë që kanë pranuar të marrin mandatin janë nga LSI, nga 3 qarqe të ndryshme. Ylli Sheu, Enver Roshi, Aurora Mara dhe Edmond Rushi kanë dorëzuar në KQZ formularin e dekriminalizimit për të nisur procedurat për marrjen e mandatit. Mandatet pritet I marrin edhe disa nga kandidatët e partive aleate të Partisë Demokratike që janë në listën e SLI Blu. Pasi deputetët e Partisë Demokratike dhe Lëvizje Socialiste për Integrim dorëzuan në blok mandatet e deputetëve, përjashton Myslim Murizin dhe Lefter Kokën, tashmë kanë dalë emrat e parë të cilët pritet të pranojnë mandatin e deputetit, duke qenë se janë pasues në listë. Deri më tani nga lista e Lëvizjes Socialiste për Integrim kanë pranuar që të marrin mandatin Ylli Sheu dhe Edmond Rushi nga lista e Tiranës, Enver Roshi nga lista e Elbasanit dhe Aurora Mara nga lista e Dibrës. LSI pritet të ketë të tjera rrjedhje pasi me qëndrimet e tij
Edhe Ralph Gjoni ka lënë të kuptohet që do ta marrë mandatin e deputetit. I kontaktuar nga News24, Ylli Sheu tha se vendimi i tij është personal. Ai tha se do të përfaqësoj LSI në parlament dhe do të votojë kundër mazhorancës. Ndërkaq përfaqësuesi ligjor i Partisë Demokratike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve Ivi Kaso ka dorëzuar listën me emrat pasues të Partisë Demokratike, të cilët sipas tij kanë firmosur të gjithë për lënien e mandatit. Të vetmin që nuk kanë firmosur tha Kaso janë ata kandidatë që janë futur në listat e Partisë Demokratike si pjesë e marrëveshjes me partitë aleate. Për të gjithë këta persona që i përkisin listës Partisë Demokratike, kemi dorëzuar dorëheqjen individuale të parevokueshme. Të gjithë kandidatët që kanë qenë pjesë e listës Partisë Demokratike, që kanë qenë të Partisë Demokratike, të gjithë kanë firmosur dorëheqjen e parevokueshme dhe është depozituar. Përveç ndonjë kandidati i cili ka qenë pjesë e partive aleate në konformimin politik përpara vitit 2017, të cilët kanë shprehur vullnetin e tyre për të mbajtur mandatin, por nuk janë persona që janë të Partisë Demokratike. Analiza dhe debat për deklaratat e eurodeputetëve dje në Tiranë dhe mbi vendimin e opozitës për të dalë jashtë parlamentit u zhvillua dje në emisionin të paekspozuarit në News24. Analistët e ftuar thanë se ndërkombëtarët janë të painformuar mbi situatën në Shqipëri, ndërsa Monika Kryemadhi jo përgjigj akuzave të eurodeputetit Knut Fleckenstein. Qëndrimet e eurodeputetëve që vizituan Shqipërinë lidhur me vendimin e opozitës për të dalë jashtë parlamentit apo për protestat e saj u diskutuan mbrëm në emisionin të paekspozuarit në News24. Analistët në tryezën e gazetarit Ylli Rakipi analizuan qëndrimin e ndërkombëtarëve dhe ndanë mendimin se situata e krijuar kërkon një zgjidhje. Andi Bushati u shpreh se ndërkombëtarët nuk duhen marrë shumë seriozisht sepse sipas tij nuk janë arbitra të ndershëm. Thanë gjëra shumë të forta, po s'duhen marrë shumë seriozisht. Unë mendoj që nuk duhet i përfillin. Nuk duhet i përfillin për një gjë fare të thjeshtë. Sepse është në strategjinë e negocimit që kur vjen një negociator, një palë e tretë, goditjen e parë për të arritur marrëveshje e jep ke hallka më e dobët. Kush është hallka më e dobët? Është opozitë. Gjithë fati ndërkombëtarëve do varet sa më fort të jetë radikalizmi dhe dhuna e opozitës, aq më shpejt do vi zgjidhja. Sa më tolerante dhe but tregohet opozita, aq më shumë do zgjatet zgjidhja. Përfatos Lubonjën vendi ynë nuk ka bërë hapa përpara, por ka shkuar drejt autokracisë. Thelbi i konfliktit që ne duhet kemi me këta ndërkombëtarët që erdhën është pikërisht kjo, sepse unë ndoqa deklaratat e tyre dhe ata përsërisin vazhdimisht shiko se ju jeni afër, jeni duke u integruar në Europë, keni bërë hapa para, por mos e bëni këtë sepse kjo do të na prish negociatat. Unë mendoj se ne nuk kemi bërë hapa para me qeverisin e Ramës, përkundrazi, po shkojmë, siç thash, drejt një autokracie, drejt kontrollit të pushtetit nga një forcë e vetme në mënyrën më abuzive që kemi parë, dhe prandaj, po qëse këta do të ishin vërtet objektiv, po qëse vërtet do të shikonin realitetin shqiptar, nuk do të kishin interesa të tjera nga interesat e shqiptarëve, që mund të jenë interesa që nga interesat korruptive për cilat po flisni ju, deri te interesat gjeopolitike se duhet ta mbajmë këtë projektin evropian. Në një lidhje live me studion, kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrimi është përgjigjur eurodeputetit Knut Fleckenstein, i cili tha në media se ajo ju kishte lënë përshtypjen se nuk i bëhet vonë për integrimin. Monika Kryemadhi zbuloi edhe bisedën që zhvilloi në takimin me eurodeputetët. Dhe sapo përmendosja 3:09, zoti Knut u largua nga takimi 25 minuta. Shkëputemi nga kjo kronik, do të më të ndiqni pas pak, sepse do të shkojmë sërish drejt për së drejti në këto momente, do të ndjekim zonjën Kryemadhi, e cila zhvillon një takim me strukturat e LRI-s në njësi numër 2 në kryeqytet. Është si puna e sezonit provimeve, që çdo provim ka 3 ditë ose 4 ditë dhe pastaj vazhdon provimi tjetër. Përveç protestave që do të jenë çdo seancë parlamentare dhe protestës së madhe që do të jetë protesta e 16 marsit, jeni të bindur që e gjithë agenda politike e Lëvizjes Socialiste për Integrim nuk do të jetë më vetëm me protesta, por do të jetë çdo ditë në kontakt me njerëzit. Në kontakt me njerëzit për t'i sensibilizuar, sepse njerëzit tashmë e kanë diagnostikuar problemin që ka sot shoqëria shqiptare, kanë diagnostikuar e keqja më e madhe e cila ka jo vetëm kalbëzuar, por ka transformuar
jetën ekonomike, politike, shoqërore të Shqipërisë dhe të shqiptarëve dhe tashmë duhet vetëm ilaçi i dur, ai që e shkatron sëmundjen në cilën i ka rënë Shqipërisë në trupin e saj. Dhe në fakt, sëmundja ka vetëm një emër, sëmundja e cila i ka rënë Shqipërisë e ka emrin krimi organizuar. Po të pyesur se cili nga ju do thoni, "Më ky krimi organizuar kemi dëgjuar se unë s'kam punë." Sepse krimi organizuar ka futur hundët tek ekonomia dhe ka mbyllur vendet e punës dhe ka detyruar të gjithë brezin tuaj që t'i kit emigroj. Krimi organizuar ka futur hundët në shëndetësi, ka marrë koncesionin në shëndetësisë, pastron parat, ndërkohë shkatron të gjithë sistemin shëndetësor për ilaçet, për qendrat shëndetësore, dhe ndërkohë të gjithë mjekët dhe infermierët në kushtet mizerable të cilat nuk mund të jetojnë më, ngrihen, marrin plaçkat dhe ikin në Gjermani për të punuar atje sepse normal paga është 10 herë më e madhe se ç'është në Shqipëri. Krimi organizuar ka ndërhyrë në arsim. Pjesa më e madhe e juaja janë student këtu dhe din shumë mirë se protesta studentëve ku e kishte gjithë qëllimin. Krimi organizuar ka ndërhyrë në ekonomi. Shikoni se si me qindra dhe mijëra biznese kanë falimentuar. Dhe në fakt, të gjitha këto e kanë impaktin tek xhepi i shqiptarëve, e kanë impaktin ke pensionet, e kanë impaktin ke rrogat, e kanë impaktin ke taksat e larta, e kanë impaktin ke energjia elektrike, e kanë impaktin ke ushqimet e shportës, e kanë impaktin ke vjedhja që ju bëhet taksave të shqiptarëve për të futur në xhepin e oligarkëve dhe më pas në xhepin e qeveritarëve. Dhe çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur një kalbëzim i shtetit, i cili nuk ekziston më, sepse s'ka, kemi vetëm një njeri që është shtet, është pushtet, është parlament, është qeveri, është çdo gjë. Biles mos u çuditni kur shumë shpejt filloi ta quajë dhe veten e tij dhe zotin ton. Prandaj sot unë ju bëj thirrje, dje ne kemi qenë ke njësia 1 me të rinj, sot jemi këtu, nesër do të jemi nuk do të ndalemi sepse tashmë puna jonë që duhet të ishim nëpër parlament, nëpër komisionet, në mënyrë për të krijuar idenë e fasadës, nuk kam më kuptim, tashmë puna jonë është me njerëzit. Keni të bindur që 94% e shqiptarëve, meqense flitet për sondazhe dhe po ja them unë që bëjmë dhe ne sondazhe dhe i bëjmë sondazhet shumë të mira, 94% e shqiptarëve mendojnë që Shqipëria është më e varfër se çka qenë. 94% e shqiptarëve besojnë që jeta e tyre është më e shtrenjtë se çka qenë. Çka do të thotë që dhe socialistët, edhe ata që nuk votojnë kur, mendojnë si ne. Prandaj detyra juaj është që t'i zgjojmë, t'i sensibilizojmë, t'u flasim për lëvizjen socialiste për integrim, që jemi një forcë politike dhe jemi një parti politike e të rinjve dhe të rejave, kemi dhe ne kusuret tona, por ky është momenti dhe shansi që ne t'i rregullojmë gabimet tona. Sepse të qenurit me lëvizjen socialiste për integrim do të thotë të jesh vetvetja. Do të thotë të jesh vetvetja për të arritur programin, qëllimin dhe objektivat. Kush është qëllimi ynë? Ta bëjmë Shqipërinë shtëpinë e shqiptarëve. Të jetë Shqipëria shtëpia e shqiptarëve. Sepse në fundit, nëse një njeri, një familjar, një nën, një fëmijë, një baba, një gjyshe nuk ka një shtëpi, ç'kuptim ka jeta? Dhe ne pa një vend të cilën ta konsiderojmë si shtëpinë tonë, ç'kuptim do të kishte jeta? Kemi dëgjuar gjëra nga më të ndryshmet. Kemi dëgjuar akuza nga më të ndryshmet. Mos u shqetësoni fare. Ne e kemi të qartë misionin ton, ne e kemi shumë të qartë detyrën ton. Detyra jon është t'ju shërbejmë qytetarëve tanë. Protesta 16 shkurtit ishte një, mund të them, një votim për herë të dytë që u dha Lëvizja Socialiste për Integrim. Pjesëmarrja e qytetarëve ishte mesazhi më i qartë për të orientuar deputetët që të djegin mandatet e tyre. Sepse nuk mund të jesh më as fasad dhe nuk mund të plotësosh më as pikturat apo puzzllat e njerëzve që kanë interesa të caktuara. Shumë ajo do thoni, po mi pse doni zgjedhje të reja? Minimumi janë 5 deputet të cilët vinë në parlament nëpërmjet përgjimeve të antimafjas italiane, të prokurorisë shqiptare dhe të shërbimeve ndërkombëtare, të cilët vinë në parlament me parat e trafikantëve të drogës. Keni Vlorën, keni Tiranën, keni Durrësin, kemi Lezhën, kemi Shkodrën. Pa llogaritur dhe sa të tjera janë pa dalë. Kemi një raport të Odirit,
dhe të Bashkimit Evropian, Komisioni i Bashkimit Evropian ku bëjnë analizën e zgjedhjeve. 20% e votave janë bler. E po 20% e votave do të thonë 28 deputet. Nuk bleu opozita. Bleu qeveria, se ne kemi qenë dëshmitar vetë se si makinat e policisë shoqëronin kryetarët e bandave apo antarët e bandave për të hyrë në shtëpitë e qytetarëve, se si merrnin në peng votues të LSI-s apo votues partive tjera politike në mënyrë të tillë vetëm e vetëm që të intimidoheshin dhe të kërcënoheshin. Tashmë petët i dolën lakrorit, kështu që s'ka më ku të shkoj, ju hapën që të gjitha dhe doli haptas në dritën për diell që kemi një mazhorancë që vetëm në Shqipëri ndodh, që ka 48% votave, po ka mazhorancë mandatesh. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ke bler vota, ke bler njerëz, ke përdor pushtetin. Ka ndërkombëtar që nuk i kuptojnë. Mos u shqetësoni për ata që nuk i kuptojnë. Por ditë ju them që ka ndërkombëtar, ka institucione, sepse ne kur nuk do të bëjmë marrëveshje me individ, marrëveshjet bëhen shtet me shtet, marrëveshjet bëhen institucione me institucione. Dhe ja ku po ja them që nuk ka asnjë qeveri e Bashkimit Evropian e cila përkrah qeverinë e Edi Ramës. Nuk ka asnjë institucion, qoftë ky Parlamenti Evropian apo Komision Evropian, që të dali hapta sot dhe të përkrahë reformat e dështuara të Edi Ramës. Prandaj mos u intimidoni, mos u surprizoni nga deklarata të cilat vijnë për të harxhuar qokën dhe për të marrë qokën e fundit në Shqipëri, mos u shqetësoni nga të gjithë, po themi zhurma apo edhe falsifikimi që ju ndodh nëpërmjet mediave apo portaleve të caktuara të cilat shpërndajnë po themi lajme të hartuara në propagandën dhe në zyrat e kryeministrisë. Përballja jonë më e madhe me të gjithë këtë dezinformacion është takimi me njerëzit. Prandaj duke u takuar me njerëzit, aty ku hyn miqësia, aty ku hyn dashuria, aty ku hyn njerëzillëku, nuk hyn dot as televizori, nuk hyn dot as portali, nuk hyn as dot gjë tjetër. Sepse në fundit votat e LSI-s kanë qenë vota të cilat janë të lidhura me miqësinë, janë të lidhura me pasionin, me shoqërinë dhe me gjitha i ka lidhur sakrifica dhe solidariteti. Që të mos zgjatem shumë dhe që të jem shumë e saktë, tashmë edhe Mariana, edhe Klodi, edhe Çimi, po edhe Gjoza i vogël që i themi ne, e të gjithë këtu çfarë jeni çunat dhe gocat që njihemi, tash është i rritur, por ne i themi nga familja që quhet apo Besi, se Besin e kemi dhe na i karaj çik tërë sot se ka qenë ndeshja Partizani Tirana derbi. Tani s'dim ne ç'i jemi, a me Partizanin a me Tiranën, po me Tit Vasili na vrau po folëm. Kështu që tashmë që nga dita e sotme komplet qendrën tuaj, zonat tuaj, përveç qendrave elektorale, ku Lëvizja Rinore për Integrim do të ketë angazhimin e saj dhe punën e saj për të bërë dhe do të rakordohen me strukturat e partisë apo dhe të LGI-s. Tashmë evidentimi i njerëzve, organizimi i njerëzve, njerëzit perceptimin e kanë shumë të mirë për LSI-n, njerëzit e kanë perceptimin shumë të mirë për ta ndryshuar këtë realitet. Tashmë duhet bëhemi gati që njerëzit i çojmë në kutinë e votimit ditën e zgjedhjeve që do jenë në fund të majit, sepse jam e bindur që zgjedhjet e përgjithshme parlamentare do të jenë të parakoshme, sepse në radh parë do të jenë socialistët ato që do ta vendosin në cep Edi Ramën dhe në radh të dytë do të jetë e gjithë shoqëria shqiptare që do t'i thotë jo krimit organizuar që ka marrë në dorë fatet e fëmijëve të shqiptarëve. Prandaj që nga ky moment mos hezitoni më, çdo ditë dhe më shumë që zvarritet po themi pushteti i kalbëzuar i Edi Ramës, aq më shumë kalbëzohet dhe aq më i pafuqishëm bëhet. Prandaj terreni është juaj, hapësirat janë të tuaja pafundësisht, mos ndaloni, mos u impresiononi nga çdo, po themi, mënyrë e intimidimit që mund të bëhet, por përkundrazi sfidoni çdo njeri që kërkon t'ju ndalë në rrugën tuaj. Unë jam e bindur që vetëm forca dhe besimi për të realizuar ëndrat dhe dëshirat tuaja janë arma më e madhe që ka sot Lëvizja Socialiste për Integrim. Mund të kesh pushtet, mund të kesh para, mund të kesh forcë fizike,
por kush ka forcën e shpirtit, ka armën më të madhe që sundon gjithë botën. Prandaj unë ju uroj gjithë të mirat, ju falenderoj jashtëzakonisht shumë për këtë takim. E di që është në një moment shumë të vështirë, por unë tani nga këtu do iki në Lezhë, nesër do të jem gjithë ditën në gjithë qarkun e Fierit e kështu me radhë, dhe do kisha shumë dëshirë që ta falenderoja shumë Marianën dhe gjithë grupin e saj, sepse keni qenë një nga grupet më të mira, me thënë drejtën, bashkë me të rinjtë e njësisë një, po nuk i ngel hatri Klevit për tetën, po kudo me thënë drejtën, ju jemi shumë mirënjohës, dhe t'ju them që në çdo moment që dëgjoni në televizion që sot zhvillohet seanca plenare parlamentare në orën, ne do të jemi atje në protest. Nuk do të lejojmë asnjë seancë plenare që të tallet me votën e shqiptarëve, në përkëmbi votën e shqiptarëve, sepse vota e shqiptarëve është integriteti dhe është personaliteti i shqiptarëve. Kjo mund të jetë më e pakta që mund të bëjmë ne për shqiptarët. Detyra më të mëdha, misione më të forta na presin. Zoti ju rujt ju, familjet tuaja dhe qofshit lumtur. Faleminderit. Ndoqët fjalën e kryemadhit, e cila ka zhvilluar një takim me strukturat të LRI-s në njësi numër 2 në kryeqytet, ne rikthehemi lajmeve. Alianca e konservatorëve dhe reformistëve në Europë, grupi i tretë më i madh në Parlamentin Evropian, sipas Partisë Demokratike, ka dalë mbështetje të saj. Qëndrimin e kanë bërë publik sipas Partisë Demokratike nëpërmjet një deklarate ku shprehen se ngërçi zgjidhet vetëm me anë të një qeverie të re. Pas qëndrimeve publike të enjten të eurodeputetëve kundër djegjes së mandateve nga opozita, një tjetër qëndrim ka ardhur në favor të saj. Sipas Partisë Demokratike, Alianca e Konservatorëve dhe Reformistëve në Europë, grupi i tretë më i madh në Parlamentin Evropian, mbështet kërkesat dhe qëndrimet e Partisë Demokratike. Në këtë qëndrim, sipas Partisë Demokratike, thuhet se vetëm një qeveri e re mund të garantojë fundin e ngërçit politik. Në dritën e destabilitetit politik, në rritje të krizës qeveritare dhe listës së gjatë të skandaleve që janë bërë publik së fundmi, ACR-e beson se vetëm një qeveri e re, e krijuar mbi një platformë politike, mund të garantojë fundin e këtij ngërçi politik dhe të rifitojë besimin e qytetarëve shqiptar në proceset demokratike integruese europiane dhe sundimin e ligjit në vend. Më herët në mbështetje të opozitës në Shqipëri, kanë dalë edhe të rinjtë e partive popullore europiane. Për bllokimin e buxhetit në Bashkinë e Skraparit, LSI fajson prefektin e qarkut Berat dhe ministren e financave, për të cilët ka kërkuar ndjekje penale në akuzën e shpërdorimit të detyrës. Reagon menjëherë Ministria e Financave dhe Ekonomisë, e cila sqaron se është përgjegjësia e kreut të Bashkisë Skrapar, i cili nuk ka dorëzuar detajimin e buxhetit në degën e thesarit. Lëvizja Socialiste për Integrim bën përgjegjes dhe kërkon nga prokuroria të ndjek penalisht prefektin e qarkut të Beratit Harilla Dafa dhe ministren e financave Anila Denaj për bllokimin e buxhetit të Bashkisë Skrapar. Në një dalje për mediat, ish-deputetja Silva Caka deklaroi se bashkia është kthyer në kolaps dhe gjitha kjo ka prapaskenë politike. Këto vendime të marra nga Këshilli i Bashkisë janë të palishme, të falsifikuara dhe mbi të gjitha janë të pashoqëruara me pasqyrat financiare. Anila Denaj ka bllokuar me urdhër politik degën e thesarit në Skrapar për të mos lejuar Bashkinë e Skraparit që të operojë në nivelin e 1/12 së shpenzimeve faktike të vitit paraardhës, siç parashikohet në ligj. Pas akuzave të LSI-s, ka reaguar Ministria e Financave dhe Ekonomisë, e cila sqaron se nuk është ajo përgjegjëse për situatën e krijuar, por është kryetari i Bashkisë Skrapar, i cili duhet të dërgojë detajimin e buxhetit të vitit 2019, sipas vendimit të Këshillit. Ministria e Financave thekson se do të çelë fondet në momentin që kreu i Bashkisë Skrapar do të dorëzojë detajimin e buxhetit të vitit 2019 në degën e thesarit. Policia e Tiranës ka identifikuar dhe vënë pranga 58 vjeçarin Arben Bardhi, i cili është i dyshuar si autor i shpërthimit të ndodhur mbrëmjen e djeshme në banesën e biznesmenit nga Gjirokastra Vasilaj Stavri. Sipas policisë, shkak për ngjarje në një pallat në zonën e Vasil Shantus dyshohet ketë qenë konflikti lidhur me pronësinë e apartamentit. Autori Arben Bardhi nga Lezhë e kishte lënë apartamentin ku jetonte kolateral në bank, por pasi nuk ka shlyer kredin,
Banka ka sekuestruar apartamentin të cilin e ka nxjerrë në shitje. Shtëpia u ble nga Vasilaj Stavri. Bardhi nuk e njeh këtë akt shitje, duke ngritur pretendime për pronësinë e banesës. Nga shpërthimi pati vetëm dëme materiale, jo vetëm në katin e dytë ku vendos lënda plasëse, por edhe në katin e tretë. Forca shpërthyese e eksplozivit dëmtoi dyert e apartamentit në katin sipër, të cilat mbetën të mbyllura, ndërsa u desh ndërhyrje e zjarrfiksve. Dikur mbretëri e kanabisit, ndërsa sot një fshat fantazm. Gazetarja e Rai News, Laura Tangerlini, ishte në Lazarat, ku takoi banorët, të cilët thonë se janë të varfër dhe në zonë nuk ka punë për askënd. Jashtë kamerave, banorët e Lazaratit thonë se aktiviteti i kultivimit të kanabisit është spostuar në Tepelen, por edhe banorët atje thonë se koha e drogës ka mbaruar. Ci troviamo a Lazarat, 200... Vendimi i opozitës për djegjen e mandateve dhe protestat e vazhdueshme tërhoqën vëmendjen e mediave ndërkombëtare, të cilat dërguan në Shqipëri gazetarët e tyre për të parë nga afër situatën. Mes akuzave të opozitës renditet edhe ajo e lidhjeve të qeverisë me narkotrafikantët, por nga ana tjetër kryeministri Rama shprehet se droga është një plagë mbyllur për Shqipërinë. E dërguara e Rai News në Shqipëri, Laura Tangerlini, udhëtoi në Lazarat e shoqëruar nga gazetari i News 24 Enrik Mehmeti. Dikur mbretëri e kanabisit, ndërsa sot një fshat fantazm. Jeta këtu është bërë e vështirë, nuk ka punë për askënd. Faji është i politikanëve që na thonë të mos bëjmë ato që bëjnë ata, por na detyrojnë të bëjnë ç'ton ata. Kam 3 fëmijë, një për e mbesa dhe kemi vetëm pensionin tim. Më parë punoja me bimet mjekësore. Nuk është e vërtetë që mbyllim drogë. Erdhi policia dhe çfarë gjeti? Asgjë. U bën disa arrestime të padrejta. Bën mirë që është duke na shashin, ishte një gjë shumë e keqe, por ndërhyrja e policisë ishte brutale. E vërtet që kishte fitime, por fitimet shkonin për politikanët dhe pronarët e vërtet të kanabisit. Ne kultivonim, po vetëm sa për të mbijetuar. Nëse do kisha kultivuar shumë, tani do isha i pasur. Gazetarja shkon në një nga fushat që më parë përdorej për kultivimin e kanabisit, ngjitur me të cilën ishte ngritur edhe një kapanon ku thaheshin bimët narkotike. Përpara ndërhyrjes së policisë në vitin 2014, kjo fushë ishte e rrethuar me mur, ndërsa tani ngjan me një fushë betejë. Jashtë kamerave, banorët e Lazaratit thonë se aktiviteti i kultivimit të kanabisit është postuar në Tepelen, por banorët atje thonë se koha e drogës ka mbaruar. Fini droga. Në 2016-2017 mbaroi gjithçka. Ndërhyri policia. Unë nuk e kam kultivuar asnjëherë. Shumë të rinj janë arrestuar. Pas dështimit të përpjekjes për të gjetur drogë në fshatrat e Tepelenës, grupi i Rai News takon 2 djemë të rinj, të cilët thonë se kanë një sasi kanabisit të vitit kaluar dhe për ta dëshmuar këtë, u sjellin gazetarëve 150 gram hashash në qendër të qytetit. Dy personalitetet të shquar të ftuar në samitin e dytë të diasporës kanë dhënë një leksion të hapur sot në ambientet e Universitetit Luarasi. Christopher Costa, shefi i Muzeut Ndërkombëtar të Spionazhit në SBA-si dhe Marie Van de Zyl, zëvendës presidente e World Jewish Congress, kanë sjellë pranë studentëve eksperiencat e tyre lidhur me çështjet e diasporës. Koloneli Costa e vlerësoi Shqipërinë si një partnere që ka luajtur një rol të jashtëzakonshëm në luftën kundër terrorizmit. Zonja Van de Zyl shtoi se universiteti mund të luajë një rol të rëndësishëm në çështjen e diasporës. Një leksion të rallë kanë dëgjuar këtë të premte studentët e Luarasit nga 2 personalitetet të rëndësishëm të ftuar në samitin e dytë të diasporës. Christopher Costa, shefi i Muzeut Ndërkombëtar të Spionazhit në Shtetet e Bashkuara, e ish drejtuesi i lartë i administratës amerikane, si dhe Marie Van de Zyl, zëvendës presidente e World Jewish Congress, sollën për studentët dhe stafin akademik për vojat e tyre lidhur me diasporën. Ata vlerësuan rolin e universitetit mbi këtë çështje dhe madje dhanë edhe sugjerimet e tyre. Drejtori i National Spy Museum në Shtetet e Bashkuara, Christopher Costa, pohoi origjinën e tij shqiptare. Ai shprehu mirënjohjen për vizitën në Luarasi dhe shtoi se arriti të punojë në shtëpinë e bardhë fal studimeve të shumta që ka kryer. It is an honor and privilege
Është një nder dhe privilegj që kthehem në Shqipëri. Kam lindur në SBA, por gjyshrit e mi janë lindur në Shqipëri. Gjithashtu jam mirënjohës që jam sot në këtë universitet, pasi dua të nxjerr në pa avantazhin që kam pasur. Në shtëpinë e bardhë isha për faktin që kam studiuar shumë. Ajo që mund të bëja ishte të ofroja këshilla dhe t'u jepja opsione presidentit apo drejtuesve. Koloneli Christopher Costa e vlerësoi Shqipërinë si një kombë të paqshtë dhe si një partnere që ka luajtur një rol të jashtëzakonshëm në luftën kundër terrorizmit. Duhet të punojmë me partnerët dhe me Shqipërinë në veçanti. Shqiptarët janë partnerë të jashtëzakonshëm në luftën kundër terrorizmit, ekstremizmit dhe ideologjisë radikale. Duhet bashkëpunim më i madh në luftën ndaj terrorizmit, sepse kjo luftë nuk bëhet vetëm. Shqipëria nga viti 1993 që kam qenë këtu, ka ndryshuar. Ka një progres të Shqipërisë dhe kombit të saj që po përpiqet të zgjidhë çështjen e votimit për diasporën. Zëvendës presidentja World Jewish Congress, Marie van de Zyl, tha se marrëdhënia mes shqiptarëve dhe hebrejve është një shembull i shkëlqyer i mbështetjes mes dy vendeve. Ajo shtoi se universiteti mund të luajë një rol të rëndësishëm në çështjen e diasporës. Diaspora mund të jetë në nivele të ndryshme, për shembull marrëdhënia mes hebrejve dhe shqiptarëve është një shembull i mirë suporti, theksoi se universiteti mund të luajë një rol të madh dhe ndoshta duhet të zhvilloni një strategji të qartë se çfarë duhet të bëjë diaspora. Ju mund të keni kontakte me bizneset, madje edhe mbështetje ligjore për t'u ndihmuar për të arritur rezultate të mëdha. Marie van de Zyl e vuri theksin të antisemitizmit dhe shtoi se ekziston dëshira për të firmosur një deklaratë ndërkombëtare ndaj kësaj dukurie. Viktor Urban kërkon të mbyll qendrat e hebrejve në Hungari. Ka qenë një takim i vështirë dhe dëshirojmë të firmosim një deklaratë ndërkombëtare mbi antisemitizmin dhe njëkohësisht refuzojmë të pranojmë që ka akte antisemitizmi në këtë vend. Rektori Luarasit, profesor doktore Tamruka, vlerësoi leksionin e hapur dhe falenderoi për praninë në universitet të dy personalitetet e shquar të ftuar në samitin e diasporës, njëkohësisht miq të Hysem Belliu Group. Vlerësojmë shumë të vizitë. Janë dy përvoja që vijnë nga dy vende të ndryshme lidhur me diasporën. Kanë qenë të ftuar për samitin, por njëkohësisht e miq të grupit Hysem Belliu. Ditën e djeshme, shoqata AMEA në bashkëpunim me Spitalin Amerikan nisën ciklin e konferencave për vitin 2019 me fokus okulistikën. Konferenca e oftalmologjisë është e para konferencë mbi trajtimet me metodat mini-invazive mbi problematikat e syve. Ditën e djeshme, shoqata AMEA në bashkëpunim me Spitalin Amerikan dhe Qendrën Okulistike të Diagnostifikimit dhe Trajtimit të Problemeve Okulistike pranë këtij spitali mbajtën konferencën e parë mbi trajtimet me metodat mini-invazive mbi problematikat e syve. Kjo konferencë është e para e një cikli konferencash të cilat do të trajtohen gjatë vitit 2019. E pyetur nga News24, doktoresh Teuta Haveri shpjegon. Sot starton konferenca e okulistikës e cila synon të sjellë të fokusuar të gjitha risitë dhe teknikat e reja bashkëkohore siç i aplikojmë ne në Spitalin Amerikan në fushën e okulistikës. Synojmë kryesisht të fokusohemi në kirurgjinë mini-invazive, që do të thotë kirurgjinë e syrit pak invazive, me hapje minimale dhe me rikuperim më të shpejt viziv për pacientin. Të gjitha teknikat më moderne dhe më bashkëkohore, duke filluar që nga trajtimi i keratokonusit, trajtimi i strabizmit, transplantet e kornes, membranat amniotike, kirurgjia e orbitopartisë tiroidiene, kirurgjia mini-invazive e glaukomës. Me pjesëmarrjen e mjekëve, infermierëve e gjithashtu studentëve të mjekësisë, kjo konferencë u mbajt në ambientet e Spitalit Amerikan nga 7 lektorë, të cilët prezantuan materialet respektive, që i vinë në ndihmë jo vetëm atyre, por edhe pacientëve që kanë problematika në trajtimet okulistike. Konferenca është e hapur për të gjithë mjekët okulistë, patologët, por edhe për infermierët, të cilët bashkëpunojnë me ne dhe janë krahu i djathtë i mjekut në gjithë veprimtarinë tonë mjekësore, për studentët e mjekësisë, për farmacistët. Ky është auditori i gjerë, të cilin ne synojmë t'i bëjmë me dije dhe t'i informojmë mbi teknikat e reja mini-invazive që ne aplikojmë në Spitalin Amerikan. Diagnostifikimi në kohë i problemit, përdorimi i metodave mini-invazive dhe informimi kundrejt pacientëve e mjekëve
Gjithashtu bëjnë që Spitali Amerikan t'i vinë në ndihmë çdo pacienti i cili ka probleme me shikimin. Do të shkojmë sërish në këto momente drejt për së drejti në mbrëmje nga la, ka marrë fjalën në kryeministri Rama. Dhe prap do ziheshin se kush e ka të ardhë për vërtetin. Sot pash edhe disa reagime në kazanin e diasporës për këtë summit, se dhe diaspora ka kazanët e vetë, edhe më bëri shumë përshtypje negativiteti i reagimeve. Njëri thoshte është samiti i vakis, tjetri thoshte është samiti i përçarjes dhe kështu me radhë, por sidoqoftë po t'i besosh miku tim budist Pandeli Majkos, të gjitha këto janë shenjat mira. Po. Zen. Pa ju marrë më shumë kohë, unë duhet të them se më vjen shumë mirë që në këtë summit ne kemi mundur të tregojmë për gjithë ata që kanë qenë sigurisht interesuar dhe të vëmendshëm të ndjekin të gjitha panelet se kemi punuar. Kemi punuar për të vendosur disa shtylla, qoftë në aspektin ligjor, qoftë në aspektin organizativ, në mënyrë që procesi i ndërveprimeve në diasporën mos jetë thjesht një proces ndërveprimi spontan dhe as mos të karakterizohet thjesht nga këto samite që jam i bindur do të kthehen në tradit, por të jetë një proces ku ne krijojmë realisht një hapësirë ndërveprimi dhe ku arrim që të kemi një sinergji të përbashkët bazuar në vizionin që na bashkon. E them këtë sepse është vërtet e rëndësishme që të ndaj me ju vetdijen se janë shumë gjëra që për fat keq kanë nisur me vonesë në Shqipëri. Sigur në Shqipëri, kjo histori që ne kemi nisur ta shkruajmë së bashku në mënyrë modeste, pa buj, pa tamtame, por duke u përpjekur që të krijojmë këtë hapësirë të përbashkët. Kishte nisur të shkruaj 25 vjet më parë dhe sikur sot mos ishim në samitin e dytë, po të ishim në samitin e 12, me siguri që do kishim bërë shumë më tepër progres. Ashtu si kundër do kishim bërë shumë më tepër progres, sikur reformat që ne kemi nisur në këto vite, ishin nisur shumë vite më parë. Dhe sikur sot mos ishim duke diskutuar rezultatet e parë të këtyre reformave, po të ishim në një proces krejt tjetër. Do të kishim kursyer jashtëzakonisht shumë energji të çuara dëm, do kishim kursyer jashtëzakonisht shumë fonde të çuara dëm dhe mbi të gjitha do kishim kursyer jashtëzakonisht shumë shpresa dhe ëndra të mbetura, të parealizuara, jo për shkak të individëve, po për shkak të një pafuqie të brendshme nga ana jonë që t'i fillonim gjërat me radhë, në kohën e dur, hap pas hapi. Megjithatë, asnjëherë s'është vonë dhe sot ne mund të themi me plot gojën që kemi hedhur një hap tjetër. Do të na duhen patjetër të tjerë hapa, por duke i parë një nga një ata që deri tani morën shqipojnë e ardhë dhe duke kundruar nga
jo shumë larg, me shumë emocion të pa, si ta them, se do të rathoj veten, po e thash si që kam komplet brënda, e kam fjallën për Liçin, Felicetën që ka qenë një nga muzat e kohës kur unë isha akoma duke vrojtuar yjet, duke e kundruar jo nga shumë larg dhe duke dëgjuar fjalët e saj, mund të them se ne na duhet pikërisht rezistenca që mëson historia dhe përditshmja e komunitetit të shqiptarëve ebrej, dhe na duhet po ashtu fuqia e dëshirave dhe e vullnetit të asaj ambasadores së kombit që erdhi këtu si përfaqësuese e avokatëve shqiptarë britanik. Na duhet pa diskutim edhe aftësia për të mos u dorëzuar kurrë e Krembardhës dhe gjithë gjeneratës së tij. Na duhet energjia e Mark Gjonajt dhe e gjithë atyre si Marku. Pra, shembujt i kemi mes nesh, mjafton që të kemi dëshirën të shikojmë dhe të kemi vullnetin që t'i ndjekim nga pas. Pa diskutim, rruga do t'jetë e gjatë, por nëse një francez i famshëm, André Malraux, tha në një moment që shekulli 21 ose do t'jetë shekulli i fesë ose nuk do t'jetë fare, duke u munduar ta shohim deri tani në tiparet e veta, më duket se të gjitha shkojnë e mblidhen tek ajo që për ne shqiptarët u quajt prej një rilindasi shqiptaria, identiteti, feja e lidhur me identitetin. Dhe pavarësisht se sa shumë hapet bota dhe sa shumë mekanizma ndërveprimi dhe pavarësisht se sa shumë lëvizje dhe globalizëm kemi, duket sikur në të kundërt, në çdo hap, shkojmë dhe mblidhemi aty ku kemi rrënjët, tek identiteti, tek shqiptaria në rastin tonë. Kështu që nuk na mbetet veç se gjithsecili nga pozicioni i tij dhe me mundësitë e tij të bëj atë që mundet për t'i dhënë diçka nga vetja asaj që në fundit na bën të gjithëve një shqiptarisë identitetit tonë. Me të gjitha bashkë, që nga shqiponjat e arta për sukseset mëdha, deri tek shqiponjat e arta për thashëthemet që nuk mbarojnë asnjëherë. Shumë faleminderit. Mbarova, do vi, si është? Tani, me qënë se dola, po m'japin dhe mua një shqiponjë, por më vjen shumë mirë që më qelloi që këtë shqiponjë t'ja jap dikujt që realisht e dua dhe admiroj shumë. E dua sepse është një person që na bën të gjithëve të ndjehemi jo vetëm krenar, por të ndjehemi edhe të gëzuar kur e shikojmë. Dhe admiroj sepse është një nga ata që kanë provuar se kur njeriu e shef një ëndër me sy hapur, është në gjendje ta realizojë, mjafton të jetë i gatshëm të paguajë çmimin e sakrificave dhe e mundimeve që kërkon realizimi i ëndrës. Dua ta ftoj këtu
s'po i them këto një nga tenorët e këte, andese, këto, por mjafton emri Sajmir Pirgu. Është një nga ato raste që për cilat blen është shpreha, po ke thënë Sajmir Pirgu, i ke thënë gjitha. Është shpreha që thuhet dikur për Gjirokastrën e Pandit. Po të ndigjosh mua, mos thuaj asgjë, po jepi jepi zë shqiponjës. Shumë e shenja e bëjmë gjithë ne, puna është... Unë e bëj dhe me vepra. Puna është... Ja, për pak. Mirë, po e marrë unë të. Do të qëndroj me Sajmirin, sepse sonte nuk do t'jetë vetëm. Unë jam i lumtur dhe krenar. Do qenë fjalën e kryeministrit Edi Rama në mbrëmje gala me rastin e samitit të diasporës, ndërkohë kemi ardhur dhe në fund të edicionit qendror informativ. Por shumë më tepër klikoni në balkanweb.com, do të gjeni atje lajmet më të fundit, drejt për drejt mund të ndiqni News24, Radio Shqiptare dhe televizion online, Gazetën Shqiptare. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.